Zoti Kurti, lutem. Zoti Kurti, ne prancem shkurt. Zoti Kurti. Në kryeministri. Zoti Kurti. Siç po shihni, kryeministri është duke u lagu drejt qeverisë. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7-8 veta jenë të erujt. A i thënë esen? Kënaj si e marë. E pëse kjo orë bashkë për Vlorës për me bu foto për kryeministrin? Një pyetje shkurtë bre? Dikush për kërkon foto, një orë i shortë për Vlorës. Ne asë dështë me pyetë Zotin Kruti, se a dini sa ka pos pogën, rështeri, a frimë Bonjaki, cili është vra në bojnës të zveçanit pas ulmit të res nga orna se bis. Kryeministri Kurti ta kom një takim urgent të qeveri. A i nuk i jupi as veturë, që shrepen sa konesh, pa jetë si në këm nga pje vevelimenti ku mori pjesë drejt qeverisë Kosovës. Do të nëtojmë herave tjera që të morim një përnëncim nga orna e kryeministri të Kosovës, Albin Kurti. Dje, gjatë ditës, kryeministri përmes një statusi në Facebook tha se njësia cila ka protestu në këtë vend morin pak deri në 2200 euro. Zoti Kurti, lutem. Zoti Kurti, ne prancem shkurt. Zoti Kurti. Në kryeministri. Zoti Kurti. Një foto të të kamë në Vlora. Një pyetje shkurtë. A i thënë esen? Kënaj si e marë. E pëse kjo orë bashkë për Vlorës për me bu foto për kryeministrin?